Ish presidentit Amerikan Donald Trump i është bërë me dhije se është në fokus të një jetimi penal për keqë përdorim të dosjeve të klasifikuara pasila shtëpin e bardhë. Një lëvizje e ti dhe prokurorve federal për të lajmëruar ish kreun e shtetit për një jetim në dëm të ti, sugjeron se shumë shpejt a i mund të përbalet me akuza. Nëse kjo ndodh, atëherë do tjetë pa dhja e dytë për Trump në një kohë kura i po bën fushat për të kandiduar sërish për president të shteteve të bashkuara. Prokurorët po etojnë kalimin e dosjeve sekrete në kompleksin e Trump në Florida që prej një viti. Prona e ti, Mar Alago, u kontrolua gushtin e kaluar dhe 11.000 dokumente u konfiskuan përfshirë një qindë që mbanin etiketën të klasifikuara dhe disat e tjera që mbanin vullën top secret. Të mërkurën, tre burime në djenit të qështjes deklaruan për mediat amerikane se Zoti Trump ishte informuar për faktin që po etojë. Vet ish presidenti Amerikan ka mohuar vazhdimisht zdo shkelje dhe i ka cilësuar hetimet si të motivuara politikisht. I pjotur të mërkurën nga New York Times, nëse ishte vë në djeni se ishte objekt i një jetimi federal, ish presidenti u përgjigjë. Duhet a kuptoni që nuk jam në kontakt me prokurorët. Medet Amerikane raportuan natën mes së mërkurës dhe së entes se ish shefi i shtëpisë bardh ishte informuar për mes një letre se ishte subjekti një etimi penal. Si CNN, ABC News dhe Politico, Lëvizja sinjalizon se akuzat mund të ngrien së shpeti.